Pas 4 ditës shkrimtari artistike në qytetin bregdetar të Ulqinit, kolonia piktorëve të Ballkanit ka zgjedhur ekspozimin e punimeve për ta mbyllur këtë turne. Organizimi është bërë nga Instituti i Librit dhe Promocionit në Shqipëri në bashkëpunim me komunën e Ulqinit. Presidenti i këtij instituti Fatmir Toçi, duke folur për këtë veprimtari, theksoi edhe mbështetjen që i ka dhënë deputeti Agron Çela, si dhe TV1 Channel në pasqyrimin sistematik të aktiviteteve të kësaj natyre. Sigurisht duhet ju falenderoj për vëmendjen e jashtëzakonshme jo vetëm sot, po edhe në herë tjera në Shkodër, kur ne kemi bërë shumë aktivitete her pas here në fushën sidomos të promocionit të kulturës shkruar të librit, por edhe në aktivitete tjera dhe kjo një ngjashëm e tillë që kemi bërë në qytetin e Shkodrës, të Pukës, në rrethinat, në Shirok apo në gjithë zonat më të bukura që ka Shkodra, në mbështetjen dhe bashkëpunimin e miku tim Agron Çelës, i cili dhe është një dashamirës i madh i artit, dhe ju jemi shumë mirë njohë, sepse sot jemi në një moment kur mediat janë shumë të dhëna ndaj lajmit ditës, ndaj politikës ditës, për fatin e keq, apo për problemet e tjera që shpesh nuk u shërbejnë shumë njerëzve, dhe i harrojnë edhe levizit të tila kulturore që ka një ndikim shumë të madh në shoqërit e vendeve të ndryshme në rastin konkret të shoqërisë shqiptare. Kryetari i komunës së Ulqinit të Loro Nrekiç u shpreh se veprimtaritë të tilla janë të mirëpritura, pasi promovojnë vlerat dhe mirëkuptimin në të gjithë rajonin. Nga gjithë regioni ka një rëndësi shumë të madhe, sepse në shumë aspekte, edhe në aspektin kulturor, por edhe në aspektin turistik, sepse e dim që fillon me të zgjatja e sezonës turistike, që ka ishtë më rëndësi një për ne Ulqinak, edhe mu unë si kryetari i komunës, por ishte edhe vlerat kulturale të cilat e kulturore të cilat janë shumë të rëndësishme, sepse tu kemi piktor të njoftur nga gjithë regioni. Nuk mungoj për shtypja për këta aktivitet as nga pedagogja fizikës ish deputetja Mimoza Hafizi. Si që po më thoshte piktori shuar pashk për bathi pak më parë, më shumë kemi bërë orë pikture këtu se sa kemi bërë në universitet. Është një organizim fantastik edhe një lloj aktiviteti them me vlerë shumë të madhe për artin shqiptar. Kolonisë së piktorëve të Ballkanit i janë bashkuar 40 piktorë nga Shqipëria, Maqedonia, Kosova, Serbia, Malizi, Bosnia dhe Kroacia. Grupi i xhirimit të TV1 Channel me gazetaren Kozeta Bruçi e ka filmuar të plot këtë aktivitet dhe telereportazhin dhe për këtë do të ndiqni ditët në vijim nga ekrani i këtij televizioni në emisionin Arom Shkodre.